Hajde ta bëjmë një macchiato, vlla, të lutem. Do ta bëjmë, do ta bëjmë. E, po ka i gjo. E di si e lej unë, e lej të gaboj. Edhe nuk merrem fare me gjithë romanin që bën. Do me lënë vetë ashtu? Po, po. Me... Pa shofin rob mër vlla. Po si jo më burr. Me gjithë romanin që boni, mrom, a më boni që mra, e, e pash, e pash kur tha këtë, thash unë, eh, këtu e bone gabim. Jo mër vlla, po ba, babai pa aftë. Hmm. Në atë moment ti thu lejet Nollin, në atë moment po mos fli që unë për mos me e ba të madhe, me pa i dikush, se dikush na shef në YouTube, o vlla. O zotëri, aty vetëm aty ju ktheva më vlla, i thash, kujt i thu ti babai pa Jo, po nuk e kape, fola unë. Jo, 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 për zotin ja kam thonë aty Fola unë, mër vlla. E, i dhe gaz, i dhe zë më fort. A do kafe dhe tanë? Po pra macchiato. O miro. Fol mër vlla. Macchiato më thash. Më sa skandal ke dal. A ti sa skandal ke dal, o tanë? Sponsori. Po lëre ma e rujt sponsori zotin. Po shif si ke dal. Po vishi i diqa Po që të qeshë mirë, o mirë, hajde shiko mirë ta kam të lutem mirë. Që të kam? këtu mirë. Le më se të mirë është aty, o burr. Po nuk është mirë, po hajde mos përtoh mirë. Po kush tha, o burr? Po ç'ke ti se tha? Ç'ke e burr që na bo lëvizje që me mjes kështu tash. Ui, është plum këtu. Por ti. Lere se mirë është o burr. O mirë, o mirë kjo. Jo, Sa i modi. Ua, sa mirë këtu. O jo, ti e figurë. Qa do ti? Kafe. Kafe thjesht. Mi macchiato. Jo, mos e kam problem. E, Macchiato. E bukur ishte ajo, mirë më le se mirë është sa bukur. Do macchiato të vogël, se ti do të vogël. E, miro, y, që ka fiksu këtu. Ja, ja, Po si ka mundësi, le le se të mirë është sa bukur. Le të tre prind, prind shumë të kënaqur, familje të kënaqur, a na çun, si na çun Mateo ne? Tre njerëzit, Pensionista, moshë të no, tre njerëzit më të këqij, se që na përshkroj diçka. Ama, ama, dhe ti, mo, le Mateo, të shi Mateo, Po, ka pra, po, moshë. po, ka i gjë që Ledioni e pesi tha, ta janë të tre prindër, janë të tre familjar, e mendojnë kështu, kurse këta që s'janë, e mendojnë ashtu, e kupton? Tre musultjerë që të mund të I tha Monika, i tha, kujdes tha ato njerëz tha që po thojnë, tha. Ti je në rregull, çdo gjë okej me ty. Po ta pin gjakun, i tha. Monika Selinc. Po, po. I tha dhe atë që, pse nuk menon tha, i tha që babai jot është i ndikum nga të gjitha këto. Ai mund të thojnë çfarë dojnë atje jashtë, vëllai jem, por ai nuk ka drejt me kërku një diçka për ty, edhe mos me ken humble. Ai mund të ketë tana të mire për me mrejt vajzën e vet, por ama ai duhet me pas edhe mendimin që ndoshta edhe vajza vet nuk është në drejtimin e duhur. Nuk mund vend vetëm ty, Po, fare, harroj. Qa do bëj, qa do mendoj mirë, kur thot ai që mos ik prej aty ku je? Sa ai mund të thotë shumë mirë, ik Edhe prej i aty. diçka, pa, e bravo. Mund Jo, të thosh, jo, Tani po, ti- A ta themi e gjë... du, e du me filxhon. A ti, e ku filxhon. e, a ti, a të themi gjë Jo të tjetër? modhin, mërë, kur të modhin, o. Jem të ba, Se është A, të po, po dhe fal. për mu. Po. E, po Ja, se ti je më i A madh, mund po ta të mendoj bëj unë këtë? Jo vlla, ik ti tash nga atje. Po, ti ik, po ku ç'ke? Ti ik në shtëpi time. Se ato veprime mund të bëhen edhe gjatë shtëpisë, më, edhe në shtëpi. S'bën krevat. A kupton, nuk është krevati, o vlla. Krevati është filozofia. Se në krevat ne nuk boshim ne i gjo. As si do gjo, se cili në gjumë, punë të vetë. Po jam ruçova unë nga krevati, i ka vlla se unë më ka thonë babi jot që unë po bo kam gjona të tilla, po. Po këtu te pishina, po këtu te banaku, mos fol fare, unë ti në shtëpi time.